kisha un amore. Që e po kuna bëri me fiksime ky. Ky edhe në gjumë do kontrollojmë gjepat se mora vjen në një gje. Erdi kjo dit, ha? Ha? Gent. Ha? Qarë të pama? E, mirara, është folë, qa do? Do iki unë, birozër. Më doli data, do... Do iki që këtu nga ky burk, që ka mësuar mua që shumë për jetën orëti, sa unë e di. Kam qenë një qeli me një tip që thua ti, edhe një biskot kur ta jepte, të shikoj e dirë sa gëlltiteshe. Më të ndyrë nuk kam njërë. Ere, të ka dhe më pra Petrit i raki patate të tyre. E, më tashi, tashi lemë se do t'i temë sa qera. E gjithmonë të kam pasur si vla. Të kam respektuar në çdo moment. Dakord, të kam vjedhur në një ushqim, në një palçorape, firmë, dakord, po unë e kam vesun, se binga... Ti... O pse, o vesh bombone, unë s'kam respektuar ty? Unë s'kam respektuar ty? Dakord, të falë unë për të tëra. I di të gjitha. Jo. Falur qofsh. Shiko. Edhe të kam goditur. Të kam goditur, e them. Po ta kam thënë, që e qofsh se të kam goditur, e kam bërë se kujtoja se ma bëje për Kastile. Kupton? Të kam goditur që ti të mësoheshe. Kusht të retë do? Ore. Kam patur një bluzë blu unë me logon e PD-s, më brapa ishte Sali Berisha me Elita 5 të tërë për qapek. E parë gjëti se vetë majo më mundon të kam tërpiti, ne? Ore, vërtet do i kështi? E mo një bluzë, po të them blu, e vishja unë në fundjavë. E, mora vesh bluzën, vërtet do i kështi? Sharma? Vërtet do i kështi, po të thema? Po të iki, ma. Erda të takoja, ty të merja dhe bluzën e do iki, do li data, ma. U? Po pëse s'la imroj një muaj për para ti, mo? Në të ke mund që të mësoj e mur. Ti. A të thashun një muaj para do vishë aratisemi? Jo, the duroj me dhe pak, unë të thashun për një muaj dal, do i ki vetë, ja ku jetash. Në ndryshoj jetën ti, mon, po si. Unë do apë një me flok sheqeri, andë nga liqenit. Do bëhem ti të njeri. Shoku burgut, e si qeni. Në fillim nuk e do. Po pasaj, nuk rri do të me pata. Sa lek do? Termo? Vole, sa lek do? Lek? E. Fale, më do t'dalë tani. Që më duen lekit, ma do t'i bjashtë. Po loku. Sa lek do? To i vaj. Mja dhe mos me le. Kemi qaj vjetë shoqërije, loku. Shë vërtet. Shë vërtet që unë t'kam rraur. Po se edhe tim ke vjetër mu. Kam goditur, ti e mbrojtur. Po shoqëri që kemi neve. Nuk e përta gjetur askudo, anoku. Unë e me që këtu brënda. Po jam i mërzitur, imagino po i ke ti. Dhe më mirë të shi mirë tani, mos qaj tani. Mos qaj se dhe nga vina ta të propojës do luajnë me pasa, po se dhe nga futen me shpulla. Po le të viku që doja më plasi trapi mua se kush vjetër. O, loku, mos i kobla. Ore, do për tasë që të të gjosh mirë, për zotëni. Jo. Në është nëse të lartë. Jo, mos ka nevoj. Unë do marrë një aparat digjimi, jashtë, nuk ka problem. Unë doja këtu ore që s'kisha gje, po jashtë do dalë, unë do kem aparat. S'ka nevoj të trasështi. Vazhdo punën të ndë ti. Shiko, do të blej qatë duash. Do të blej roba, bluze, qorape, për të ngërën, qatë duash ti, va. Do iki. Luzën të një ke falë gjapo, jo do më thuash të drejtë. Ore, do të blejë vlahi qatë të duash, ore. Ti do jesh unë do jem di. Ore, e di si më duket mua po pongela vetëm. Sigur jam mirëtuar me njerës që së mduan të mirën. Baj e bluzën vla, ta gëzosh. Jam avo dhe e ti ma i gje. Sigur jemi i qeta që i ka unë, përrasër. E, po të dalë, ku të dalë, ti nuk ikën nga këtu. O, lem tash i të lukë. O, nuk ikën ti, vla, jo. Ja, vla, i qatë duash. Tanit të lukë. O, letë të vivim forca speciale e nuk të lëshoj unë ty. Lutem tanit, mos bëj këshu tash, largohu tash. O, e di unë qatë do ti, ti do telefonin tim. Ha? Ku eshtë telefonime? Ku e kam telefonin? Da jam e dolë.
Camere pșeit. Păcut de vedea, mi-am rupat burgul, budala. E poche parc și uite. Moi. Un scama pur video, mă. Ora. Micu e taracot, mă, scama pur video. Si te apem, mă. Ua, s-a mirișe. Ti se îmbaita ce ești rând metiu. Cu dovete unde unde am și găsi amun. Domnul vărtet, do igăș apo? Ha? Do igăș apo? O cu dovete unde be sa buda la. Ti se că par muam vin data, i fudem coc noi poliții ta știu de 6 mai cot pentru fixim. Ce cred mai aș să buda. Po prandai de do vlai tu. Pritaș. Por do gera. Sto presi știi? Ha. Atunci mă semu ato timbaș, apo eu. Opsie, vetem, ti do bez camer tu șet.